serioz. Ju lutem bëni serioz. Ju lutem vazhdoj me seancën. Zoti Shani, fjala për ju. Jo, Zoti Shani, nuk e do, sepse këtu vendosin deputetët rregullore të deputetit. Deputetët e dhanë verdiktin e tyre me votë dhe e rrëzuan kërkesën për mocion. Si që thotë rregullorja e kuvendit, jo si që thoni ju me thashe theme. Ju lutem. Mos bërtit, mos bërtit, mos bërtit, mos e ngre zërin. Qetëso, qetëso. Se dhe nuk të shkon zëri i ngritur, hollohet shumë. Lutem. Zoti Bardhi. Zoti Bardhi. Zoti Bardhi. Të tërheq vërejtjen. Të tërheq vërejtjen për bllokimin që po i bën aty fortores. Të tërheq vërejtjen. Nuk kot. Ju lutem, edhe në atë atribut po të kërkoj qetësi edhe qytetari. Të lutem. Të lutem. Uluni në vend dhe të vazhdojmë. Mirë, dakord. Zoti Shani, nuk dëshirojnë që të t'ju dëgjojnë edhe pse kërkuan 2 orë debat për raportin tuaj veprimtarisë. Atëherë kalojmë me projekt ligjin për financimin e detyrimit të prapambetur të pagesës së punojësve dhe ish punojësve të kombinatit mekanik Poliçan. Zoti Niko Peleshi, keni fjalën. Është hapur seanca, zonë. Po, atëre, sot shqyrtojmë një projekt ligj të posaçëm, i cili është propozuar për të... Po, për të zgjidhur një problematikë për të mbartur ndër vite për punojësit e kombinatit mekanik Poliçan. Edhe nga ty, për disa vite tashmë, ta punojës nuk kanë mundur të marrin pagat e tyre, të kushtëzuar... E ju mësë bëqe sharak. Nga gjende e vështirë financiare kombinatit dhe Poliçanit. Bardhi, ju të rejtë vërejtjen për gjuhën e përdorë. Kombinatit mekanik Poliçan, është në të marrë i shtetërore, të meluar në vidin 1962. Ju të rejtë vërejtjen për gjuhën e përdorë. Veqërim për mbushje dhe kërkesave të forcave të armatosëra. Po e përsëritët do ju përjashtoj nga shanta. Kombinat është pjesë e strukturave prodhuset. Po kam gjithë guximin e nevojshëm. Që kemi trashëguar dhe që aktualisht janë pothuajse jashtë funksionit dhe në gjendje të vështirë. Kombinatin Poliçan, si kurse edhe uzinat e tjera ushtarake, disponojnë sot në teknologjit të vjetruar për standartet aktuale në zhvillimit. Një teknologji e tim dikon në zgjatën e kohës punës, cilësin e prodhimit dhe në kosto më të lartë për njësi prodhimi. Mirë, po tenton mazhëranca të vazhdoj me rendin e titës, ndërkohë shohim deputetët opozitës që vazhdojnë të qëndrojnë në këmbë dhe të kërkojnë që të mos vijohet me rendin e ditës, por me mocionin. Jashtë ambienteve të parlamentit her pas here vazhdojnë të ketë përplasje mes qytetarve, një grupi qytetarësh dhe punojësve të policisë në tentativë për të çarë kordonin dhe për të futur brenda ambienteve të parlamentit, por pa sukses deri në këto momente, ndërkohë që qytetarë të tjerë janë zhvendosur në ambiente përreth parlamentit, ndërkohë që në këto momente është duke folur Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi, shohim her pas here ironizime, përplasje, thirrje mes tij dhe deputetëve të opozitës.